Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mos i fusni më në goj këto ushqime, pasi me njerë do të shkaktoj në këto probleme. Faktorët që ndikoj negativisht në shëndetin e arterjeve dhe zemë në sonë, nuk janë vetëm stresi, një stilje dësori o jo korekt, sedentarizmi, por edhe ajo që hamë dhe shpesh, edhe pse mundohemi të tregohemi të kujdesshëm, konsumojmë ushqime që përmbajnë sasi të mëdha të kripës. Ushqimet që mund të shkaktojnë këto probleme si për shembull hipertensioni janë të shumta, por ekspertët zbulojnë disa nga më të përhapurat, të cilat nuk duhet i konsumoni në sasi të larta. Si pas ekspertve kardiolog, janë disa elemente që mund të konsiderohen si burime kryesore të kripës në djetën të uaj. Por më tepër, kripa është të cilësuar së një nga shkajqet kryesore të sëmundjeve kardiovaskulare dhe sëmundjeve të qarkullimit të gjakut që rrisin reziku në atakut kardiak dhe iktus. Sasje e kripës, si pas rekomandimeve, është të fiksuar në jo më shumë se 2300 mg në di, por për të qenë në më të shëndetëshëm, nuk duhet i kaloni 1500 mg. Në këtë video do ju të regojmë disa ushqime të cilat Amerikanët i përdorin më shpesh dhe janë armik të hipertensionit, të cilat përmbajnë në sasit të madhe të kripës dhe duhet i reduktoni nga djeta juaj ushqimore, pasi në të kundërt, do të rëndoj në gjëndjen tuaj shëndetsore dhe shëndetin tuaj. Buka Buka mund të mos duket shume kriposur, po pikëri është një fet buk mund të përmbaj dhe në 230 mg, qka do të thotë rrët 15% të sasive të rekomanduar qdo ditë. Pra është të rëndësishme të reduktoni sasin e bukës që konsumoni në ditë, ose të asë bukën e bardë me bukë të zezë dhe mbi të gjitha, të reduktoni sasin e konsumimit të saj, më mirë të shëqëroni ushqimet pa bukë. Mishi konservuar Produktet me bazë mishi të konservuar si që janë salamrat, përshutat, përmbajnë një sasi shumë të lartë të kripës. Kjo sepse, dimoj në konservimin dhe ruajtjen e tyre në një kohë më të gjatë. Mes produkteve të ndryshme mish i bardhë në kuti mund të përmbajt deri në 1050 mg krip, një përqindje shumë e lartë për organizmin të uaj, për është të rëndësishme që të iq një dorë përfundimisht nga këto produkte ushqimore. Pula e ngrirë Produkte me bazë mishit të ngrirë të pulës mund të përmbajt sasit të ndryshme të kripës, në bazë të vetë pregatitjesë, krahët ose kofshët e pulës së skuqur në treg në për fast food mund të përmbajnë në secili nga 600 mg krip, e cila është një sasi tepër e lartë për shëndetin tuaj. Prandaj është e rëndësishme të konsumoni më pak këto ushqime, mundësisht të hiqni dorë përfundimisht nga përdorimet e tyre. Sanduiçi Paninët që përdorin për hamburgera për shembull janë më të këqijat sepse jo vetëm që janë shumë të kriposura, por gjithashtu mbushen me mish të konservuar dhe produkte të tjera, që gjithashtu janë të pasur me krip. Në përgjithsi, një panine mund të përmbaj deri në 1500 mg krip, e cila është 100% dozës rekomanduar ditore të saj. Prandaj tregoni të, të kujdesshëm dhe mos e fusnim në gojë përdorimin e këtyre ushqimeve. Pizzat Fetat klasike të pizzës në duke të pafajshme që askush nuk nguron t'i gjëlltis me një frym gjatë pushimeve të punës mund të përmbajnë dhe në 760 mg kri. Shëqëruar kjo nga një përqindje e lartë të ndyrnave dhe kalorive, sidomos do mos nëse shëqëroni pizzën me pia të gazuara, atër dëmet do t'jen vërtet të mëdhaja në organizmin tuaj, dhe pasojat do t'jen afat gjata. Supat Edhe supat, sidomos ato në kuti që gjenden gjusëm të gatshme në supermarkete, mund të jenë shumë të pasura me krip. Një racion dyre mund të përmbajë deri në 920 mg krip, me pak vjal, përveç ushqimeve që dihet që duhet të eliminojni, sidomos për personat me tension të lartë të gjakut. Burimet e kripës mund jenë edhe ushqimet që deri më tani nuk ishin marë në konsiderat. Kështu pa e kuptuar fare, mund të gjeni veten me probleme kardiovaskulare. Mishi i kuq Mishi i kuq është i shishëm por përmban shumë kolesterol dhe dëmton zemrën dhe enët e gjakut. Si pas të dënave ku bazohemi, një sasri prej 400 gram mishi të pangatuar ose të gatuar përmban rrëth 250 mg krip dhe 308 mg kolesterol, e njëta gjëvlen edhe për pancetën, salamin ose proshutën të cilat rrisin tensionin të uaj. Pizza të ngrira Këto ushqime mund të tingëllojnë ideale për një dargë të shpejt, por për një racion që përmban 1000 mg të sodiumit është vërtet i rënd për shëndetin të uaj. Prodhuesit e saj ishtoj në krip dhe substanca shtes, për ruajtjën e pizzës dhe duke rritur gështu, rezikun për tension të lartë të organizmit, tregoni të, të kujdeshëm dhe mos konsumoni pizza, sidomos ato të ngrirat, të cilat mund të shkaktojnë dëmë të vërtet të mëlçaja, në tension dhe në zemrën tuaj. Salca e paketuar e domates. Salcat e domateve me paketi me qelqi ose metalike rrisin tensionin e gjakut. Një paketi me salcë domate përmban 654 mg krip. Një racion me makarona me salcë domate me mish përmban 1300 mg krip, e cila është një sasi tepër e lartë për organizmin tuaj e cila mund të ndikoj negativisht në cilësin e jetës dhe shëndetin e zemrës suaj. Turshit të gatshme, si pas të dënave të cilave i referohemi, një filxan me lakër turshi, jo të pregati tur përmban 939 mg krip. Turshit e tjera përveç lakërë si domatat ose kastraveci, janë të zhytur në lëngë me krip. Një filxan me kastraveca turshi përmban 1250 mg sodiu, Njerëzit që vuajn nga tensioni i lartë nuk duhet të hanë turshi të tilla. Maksimumi duhet të konsumojë një turshi të bërë vet, e cila dihet se si përdoret kripa. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ja bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu. Presioni lartë i gjakut është një sëmundje e frikshme për shkak se ajo ka disa simptoma të cilat i vënë njerëzit në rrezik të madh, për sa i përket sëmundjeve të zemrës. Një numër i madh i njerëzve janë diagnostifikuar, por të tjerët kanë hipertension dhe nuk e kuptojnë. Tensioni lart i gjakut mund të mbahet në kontroll me ndryshime të stilit të jetës. Prandaj mos humbisni shpresën nëse kjo diagnoz ju është dhënë, dhe pse mund të ndryshoni duke ngrënë këto ushqime. Rrushi, në temperaturat të lartë a rrushi, në rritje në kolesterolit ullët. Ka acidet të veçanta që ndimoj në personat në bitë 20 vjeqë, këshidhoj që shdo ditë të konsumohen nga 10 dhe 20 kokra rrush, sidomos gjatë verës. Peshku Duk i fiduar nga trofta dhe rritë salmoni, të gjitha dhoje të pesh ndikojnë në ullën e tensionit të lartë. Peshqit ka në lëndë të veçanta omega 3 që ullin tensionin. Gjithashtu peshku ka përmajtë e ndyrore që trupit i jep një aftësi për të përbaluar ditën. Këpërmajtë e ndimonën personat për të patur një tension në nivele që këshillohen nga mjekët. Bananet Për të patur një tension të regullë, këpërmajtë që të hanin gjithashtu edhe bananet, si ato ka në shumë agnez dhe kalcium. Një ndër frutat që i kanë të dyja këto lëndë është bananja. Studimet këshilojnë që ta hanë një banane shdo mëngjes, pas ju ullë tensionin e lartë, ose rritë tensionin e ullët, për gjatë gjithë ditës. Hudhra Hudhra ka efektet të njëjta si lachet, kur dëshironi të ullë tensionin e lartë të gjakut. Hudhra përmban një lëndë të veçan të qëvajtu realicin, e cila gjendet e pjesa me madhe i lacheve, që përdore sot nga të mëshuarit, ose personat e tjerë që kanë tension të lartë. Qokolata Për studimet, ka një efekt që pasi ull në një kohë shumë të shkurë të tensionin e lartë të gjakut, pasi shdo djetë ose ushqim që hani mund të konsumohen edhe disa gram qokolat. Bulguri Kjo i shëndecëm është i pasur me fibra, që mbam peshën dhe tensionin e gjakun nën kontrol. I gatuan në ujë ose një qumë është me pak ndyrë. Perimet jeshile Kripa bën që trupi të proloj ose të ruaj shumë lëngje, kjo që në rritjen e volumit dhe presionit të arterjeve tuaja. Mbushë një pjatën me perime dhe me gjithë e jeshile, si spinaci, brokoli, kaleja dhe përritet të nivelit të kaliumit. Kjo mineral në dimonën, djerin jashtë të sodiumit në përmjet urinës dhe relakson gjithashtu edhe e në të gjakut. Frutat e pyri Pigmentet që japin boronicave, luleshtrudeve dhe manaferat në gjyren e tyre, vinë gjithashtu me përfitimet të mira për e në të gjakut. Antiocianina është një përbërës natural shumë i efekt shumë që ndimonë në përmjërstimin e shëndetit uaj dhe mbi të gjitha përmjërsonë cilësin e jetës uaj. Pas i ta dëgjonit këtë video dhe juftoj ati bonit like dhe ta shpërndarën nga të në profilin të uaj në mënyrë që ti informohen dhe miqët e tu.